Çdo pension që rritet, rritet për gjithmonë, nuk rritet edhe për sot. Pra, nuk do e pagush një herë, do e pagush ai 4.1% që 100 milion, ai 100 milion që është aty çdo vit. Do bëhet dhe indeksimi vitin tjetër i radhës, nëse ne do jemi në rregull siç parashikojmë me inflacionin, pa i do jetë 50 milion tjera. Pa jo shkon rritet, rritet, rritet. Atëre ka dy gjëra për të bërë. Njëra gjë është që ne të fillojmë që tani, në fillim, në fund viti, ju keni marrë çdo vit bonusin. I ka qënë njëni që mani menu, që thoshte do t'i japim gjel për vitri. Ju kujtohet një gjelit që është duke knu si gjusma gjel atje në majtë pengjeres? Po, edhe ju jepte një gjusma gjel atëhere, edhe ju abonte për gjithë madhe. Ne e rritëm bonusin dhe bëm jo një gjel për dy pensionist, po një bonus 50 euro për se cilin nga pensionistët në rrasi kur janë qift në shpi. Pra nuk merë vetëm një gjel edhe ndaj një krah njëri dhe një kofsh tjetëri. Tani kjo nuk mi afton më. Kjo është shumë e qartë për ne. Nuk mund t'ju themi që prap do merëni 50 euro bonus edhe kaq. Dhe e para do t'jemi duke finalizuar dhe do të rrisim bonusin e fund vitit që do t'jetë çdo vit aty. E dyta, jemi duke parë një plan rritje të pensioneve gradual, duke shtuar ne pjesën tonë, por duke filluar edhe një tjetër operacion për të rritur të ardhurat nga ata që duhet t'i paguin një për një sigurimet shoqërore nga paga.